Izraeli pretendon se ka siguruar kufirin me ripin e Gazës 3 dit pasi militantët e Hamasit deportuan përmes barierave për të ndërmarrë një sulm të koordinuar vdekje prurës me pasoj vdekjen e mbi 900 personave. Teksa njoftoi se asnjë militant nuk ka kaluar kufirin e survejuar gjatë 24 orëve të fundit. Ushtria Tel Avivit bërë të ditur se trupat e 1500 militantëve ishin gjetur në dhe rreth ripit të Gazës. Ajo tha se sulmet ajrore kundër Gazës vijojnë me 200 shënjestra të goditura gjatë natës dhe godina të tëra të rrafshuara. Shteti Izraelit dhe forcat e mbrojtjes po i përgjigjen sulmit kriminal dhe mizor të Hamasit. Hyrja terroristëve në banesat private të civilëve dhe rrëmbimi grave dhe fëmijëve është terrorizëm vrasëtar. Prandaj ne po sulmojmë, ndjekim dhe dëmtojmë çdo kënd që mori pjesë në të dhe kështu do të vazhdojmë. Një zëdhënës i forcave të mbrojtjes izraelite tha se ushtria po ndërton infrastrukturën për operacionet e ardhshme dhe se 35 batalione me qindra trupa secili janë pozicionuar në kufirin me Gazën. Ka pritshmëri që Izraeli të nisë një operacion të madh toksor në kundër përgjigje të sulmeve vdekje prurse. Në një fjalim mbrëmjen e SH-s, kryeministri Benjamin Netanyahu tha se sulmet ajrore në Gaza ishin vetëm fillimi. Mizorit e kryera nga Hamasi nuk janë parë që prej kohës së ISIS. Fëmijë të lidhur dhe të ekzekutuar bashkë me familjet, djemë të rinë dhe gratë të qulluara pas shpine. Hamas është ISIS dhe ne do ta mundim ashtu si bota mundi ISIS. Ky armik mizor kërkoi luftë dhe luftë do të ketë. Ndërsa Izraeli vijon furishëm sulmet, duke rrethuar dhe izoluar plotësisht ripin e Gazës, Hamasi paralajmëron se do të vrasë pengjet e marra në Izrael. Ushtria e Tel Avivit paralajmëroi qytetarët në Gaza të largohen përmes një kalimi të kontrolluar nga Egjipti, por më vonë tha se ai ishte mbyllur.